Përshëndetje miq të dashur, jam Valentina Rexhaj, themeluese e Vëre Academy. Para shumë vitesh jeta ime ishte përmbysur plotësisht. Gjithçka që kisha ndërtu, gjithçka që besoja, filloi të shembej një nga një. Më kujtohet ajo periudhë sikur të ishte dje, zgjohem në mëngjes dhe ndjej peshën e lodhjes në çdo pjesë trupit. Sytë më hapet, por drita nuk më gjen dot. Trupi im i ranë, mendja e turbullt dhe zemra e mushun me plot frikë. Ankth, net pa gjumë, dhimbje që nuk kanë shpjegim. Ndjej boshllëk, pasiguri, humbje. Nuk e shoh ma kurgjo me kuptim. Mendoj se jeta ka marrë fund. Në heshtje mundohem me maj një buzëqeshje për tjerët, por brenda meje vetëm dhimbje. Frikë nga e ardhmja, frikë se nuk do të shërohem ma kurrë, frikë se nuk do ta gjej ma kurrë veten time. Por pikërisht aty, në mes të errësirës, ndodh diçka. Në një moment qetësie, kur lot janë tha, dëgjoj një zë të butë, por të fuqishëm. Një zë që vjen nga brenda meje dhe më thotë: "Ti nuk je kjo dhimbje, ti nuk je kjo frikë, brenda teje ka dritë që pret të zgjohet." Aty ndalet gjithçka. Dhe e ndjej se ajo dritë ekziston, e vogël por reale, një shkëndijë që ndez shpresën. Dita ditës filloj ta dëgjoj më shumë. Filloj të shëroj trupin tim, qetësoj mendjen, ta hap zemrën, mësoj me fal, mësoj me dashuru veten, mësoj të besoj përsëri në Zotin dhe në forcën e mbrendshme që gjithmonë ka qenë aty. Ku pushton drita frika tretet, ku lind dashuria fillon shërimi, ku zgjohet vetëdija gjithçka ndryshon. Sot e shoh me qartësi, fuqia, dashuria dhe bollëku nuk vijnë nga jashtë, ato burojnë nga brenda nesh. Dhe kur kjo kuptohet me shpirt, jeta merr formë të re. Ky zbulim, ky udhëtim, u bë themeli i Vëre Academy, një hapësirë e shenjtë që lindi nga përvoja ime personale, për të ndihmuar të tjerët të kujtojnë se edhe ata kanë atë dritë brenda vetes. Në Vëre Academy njerëzit mësojnë të shërohen, të transformohen dhe ta rikthejnë fuqinë e tyre. Ata mësojnë ta qetësojnë mendjen, ta ndjejnë trupin dhe të lidhen me shpirtin, me Zotin. Gjejnë trajnime, hipnoza, meditime që mund t'i ndjekin nga shtëpia në ritmin e tyre, në udhëtimin e tyre të shërimit. Sepse rruga e shërimit nuk është e lehtë, por është e vetmja rrugë që çon drejt lirisë, dashurisë dhe dritës që ke harruar që ke brenda vetes. Dhe unë jam këtu për të të udhëhequr në atë rrugë, ashtu siç Zoti më udhëheqi mua, sot jam këtu për të kujtu ty, ti mund të shërohesh, ti mund të ndryshosh. Drita është brenda teje. Vëre Academy është një platformë digjitale e krijume për me të ndihmu të transformohesh përmes dijes, praktikës dhe përvojës shpirtërore. Një vend ku fillon zgjimi yt i brendshëm. Unë po t'i tregoj gjonat që janë aty brenda në akademi. Kurset kryesore në akademi, inteligjenca financiare, për ta shëruar marrëdhënien me paratë dhe për të ndërtuar mendësinë e bollëkut. Transformo veten, për të shëruar emocionet, për të çliruar energjinë e vjetër dhe për të krijuar një identitet të ri. Shpalose potencialin tënd, për të aktivizuar forcat e tua të brendshme dhe për të zgjuar versionin më të lartë të vetes. Jeto i pasur për të ndërtuar mendësi bollëku, vetëbesimi dhe sukses përmes ndërgjegjes. Rikrijo jetën tënde për të rishikuar realitetin përmes ndërgjegjes, ndjenjave dhe fuqisë shpirtërore. Programet dhe webinaret 28 ditë transformim, bëhu mjeshtër manifestimi, webinari si të manifestosh vitin e ëndrrave, 21 ditë meditim, zgjo energjinë tënde. Hipnozat shëruese. Hipnozë për shërim, hipnozë për riprogramim edhe për rritje eksponenciale, hipnozë ujëvara e shërimit, hipnozë për lënien e duhanit dhe tjera hipnoza, meditime dhe yoga. Shërohu në dritën e Zotit, ndjeje bollëkun dhe pasurinë, meditim për gjumë të rehatshëm, meditim për dashuri dhe vetëbesim, meditim kundalini, aktivizo të gjitha çakrat, meditime për shërimin e trupit, meditim për lirimin e bllokimeve të folurit dhe belbëzimit. Folje në publik dhe vetëbesim, yoga për fillestar dhe teknikat e frymëmarrjes. Audiolibra, Manifestimi në Flow, Gjuha e Vibrimit. Takime live çdo javë, ku punojmë bashkë me terapi, meditime dhe ushtrime praktike, qartësim të qëllimeve dhe rritje shpirtërore. Ke qasje edhe në të gjitha takimet e kaluara që mund t'i ndjekësh kurdo që ti dëshiron. Përfitimet që përjetojnë anëtarët e Akademisë, lirim emocional dhe shërim shpirtëror, menaxhim i ankthit dhe stresit, rritje e vetëdashurisë dhe vetëbesimit, qartësimi i qëllimeve dhe manifestim i tyre, shërim i marrëdhënieve dhe rritje e ndërgjegjes, rritje e energjisë, vitalitetit dhe paqes së brendshme dhe 40% zbritje në çdo kurs që bëhet live. Vera Academy është më shumë se një platformë, është një udhëtim për t'u rikthyer tek vetja, një thirrje për t'u zgjuar, për t'u shëruar dhe për të krijuar jetën që meriton. Nëse ndjen se është koha jote, atëherë mos prit më. Ky është momenti yt i zgjedhjes, i transformimit dhe i zgjimit. Abonohu tani dhe hyr në botën e Vere Academy, aty ku fillon udhëtimi yt drejt vetvetes, fuqisë dhe lumturisë së brendshme. Vere Academy, kujto kush je, zgjohu, shërohu, krijo.